jemi sot në këtë ditë të bukur me diell për të sensibilizuar dhe ndërgjegjësuar gjithë popullin e Gjirokastrës, por jo vetëm, për parandalimin dhe gjithë ekzaminimin që ka të bëjë me tetorin roz me kancerin e gjirit. Sot jemi me të gjithë kolegët tanë të administratës, jemi me gjithë popullin dhe gratë e Gjirokastrës, të fasonerive, të fabrikave të prodhimit, ku janë përgjigjur me një lumturi thirrjes drejtorisë raonale të shëndetësisë për të bërë një tubim marshim në dobi dhe vetëm në interes të parandalimit të kancerit të gjirit. Unë ju bëjthirje gjitha grave, gjitha vajzave, gjitha nënave, gjitha motrave që t'i bashkojnë nismës për të bërë ekzaminimin me eko apo me mamografi pranë Spitalit Raonal Gjirokastër, ku ekzaminimi është falas, ku doktorët janë aty, ku laborantët janë aty, gjerastin t'i falenderoj dhe të bëjnë ekzaminimi për katës për të parandaluar dhe për të shpëtuar jetët e tyre. Ju falemderit dhe gjithmonë jemi gati për çdo nismë të tillë në dobi të shëndetit të popullatës. Jemi sot bashk me drejtues dhe mësues të shkollave në varësi të zyrës arsimore Gjirokastër Libohov në përmbyllje të muajit tetor, muajit roz, i cili është konsideruar si muaj i kujdesit të grave ndaj kancerit të gjirit. Sot jemi duke i dhuruar qytetit ton rrugicën roz, sikurse ju e shikoni, e kemi dekoruar me çadra dhe kjo një mënyrë origjinale sensibilizimi për të gjithë ata njerëz që kalojnë këtu. Së pari për femrat, për t'ju thënë atyre që çdo ditë e jetës së tyre është shumë e rëndësishme për shoqërinë dhe të gjithë ne. Prandaj është shumë e rëndësishme që më së pari ato të parandalojnë sesa të kurojnë një sëmundje. Po jo vetëm kaq, ky sensibilizim vlen edhe për burrat. Burr, meshkuj mund të ketë shumë, por burra janë të pakët dhe burr të bën fakti të kujdesesh për femrën tënde. Ndaj sot ne ju bëjmë thirrje të gjithë meshkujve të kujdesen për femrat e tyre, qofshin ato gra, motra, nëna, bija, për t'ju treguar atyre se sa rëndësi kanë këto në jetën e tyre dhe sa e rëndësishme është shëndeti i tyre për gjithë shoqërinë. Unë gjej rastin që në emër të gjitha mësueseve sot të përcjell thirrjen, është më e thjeshtë të parandalosh se sa të kurosh. Ndaj të dashura gra, dhurojini vetes tuaj 5 minuta nga koha juaj për të kujdesur për shëndetin tuaj. Bëjeni mamografin. Mamografia shpëton jetë.